Vjen në dhomën e rrëfimit Dolce. Oh my God, t'jeni. Dolce. Po eci që ka vash se. Kështu është situacioni. Hajde Dolce, hajde. Erdha. Të ka marrë malli për këtë moment. Më ka marrë shumë malli. Oh, ke emocioni. Opa. Atëherë. Dy emra, dy arsye. Dy emra. Toni. Dhe Shkurta. Arsyet? Toni një të arsye, nuk e di, Tonin nuk e shoh të, si thohet, të qëndrueshëm? Shkurta, se gjithmonë kam lidhë shumë pak me Shkurtën. Me të tjerët banorë më shumë. Mirë, Ato tjerët nuk i ashtu do të se, thatë që. Okej, mund të kthehesh, faleminderit.